Mbrëm rreth orës 22:40 minuta, afër fshatit në proshten të komunës së Tearcës, është rrotulluar një vetur ku mbetën të lënduar 3 persona. Sipas dëshmitarve, si pasoj e shpejtësisë, vetura ka përfunduar në ara ku është përplasur me një dru, ku lëndohen edhe 3 persona. Tre të lënduarit janë dërguar me njëherë në spitalin klinik të Tetovës, ku kanë marrë ndihmë mjekësore. Dy prej tyre janë lëshuar në kurim shtëpiak, ndërsa njëri është ndalur për kurim të matutjeshëm, bëjnë të ditur nga spitali klinik i Tetovës. Është regjistruar një rast i ri i dhunës familjare në Gostivar. Ngjarja ka ndodhur mbrëm vonë, njofton policia e Gostivarit. Bëhet fjalë për 34 vjeçare nga Gostivari, e cila ka paraqitur ish partnerin e saj për dhunë. Si pasaj, a i ka takuar në afërsi të shtëpisë e saj dhe i ka kërkuar të holla. Pasi ajo ka thënë se nuk ka, a i ka filluar të sulmoj fizikisht. Disa her i ka rënë me grushta në kokë dhe në trup, duke shkaktuar lëndime të dukshme në fytyrë dhe trup. 34 vjeçarja ka arritur të ik nga ish partnerin, ndërsa policia po kryen hetime.